Shumë e dashur Aceka, na ka inspiruar që gjithve që të duam së pari familjen e më pas duke dashur gatimin, ne në një farë mënyre kemi treguar dashurin, respektin dhe të themi atë vëmendje që duhet kemi ndaj familjes. Dhe realisht ajo vazhdon të jetë dhe unë them do të jetë për një kohë shumë të gjatë, njëra prej femrave më inspiruese në këtë aspekt. Por në Kosovë kemi edhe shumë femra të tjera të cilat janë inspirim për njëra tjetrën, janë inspirim për shoqërinë dhe shembujt e tyre janë ndërshembujt më të vlefshëm që duhet të marrim kur përballemi me një sfidë, kur i vëmë vetes një cak. Pra kemi shumë femra prej të cilave ne mund të inspirohemi. Dhe njëra prej tyre mund të them me gojën plot është edhe Jeona Luka, e cila është themeluese e She Inspires. Një projekt jashtëzakonisht i veçantë. Jeona, faleminderit shumë që je sot me ne dhe mbi gjitha faleminderit për një projekt të tillë i cili ka për qëllim të ngrit femrën në pothuajse gjitha aspektet e mundshme. Faleminderit shumë për ftesën, shumë kënaqësi. Si duket u bë tash edhe traditë na takohemi gjithmonë kështu të mbas një viti për të shënuar ditën ndërkombëtare të gruas. Kam nderin që jam këtu edhe faleminderit për ftesën që të zyrtarizoj edhe këtë idenë, iniciativën për promovimin e vajzave dhe grave përmes aktiviteteve sportive, mirëngritjen e mirëqenies dhe lidhjet sociale. Kjo ka lindë si ide për shkak që gjatë pandemisë kemi pa që reflektimi puna virtuale, kujdesin ndaj familjes dhe kujdesin ndaj vetvetes ishte e fundit, jo për mua, por për shumë gra. Dhe kjo ishte që nëse kujdesemi për vetja, atyre kemi edhe fuqizojmë edhe gra tjera. Kjo ishte që se cila gru reflekton në se cilën punë ose pozitë, reflekton inspirim, kështu që pavarësisht kontributit ose sfidave, kjo ishte një ndër ideja që ishte edhe arsyeja për të zyrtarizuar këtë iniciativë dhe krijimin e shoqatës She Inspires, ajo inspiron. Po, ju keni punuar për më shumë se 8 vjetë në këtë fushë të temi. Keni qëndruar pranë grave të cilat, vajzave, femrës me një fjallë, të cilat po përjetonin suksese, po përjetonin sfida. Dhe kretë kjo në erdi në një të temi projekt të tilë, që unë po besoj e keni shumë për zemër dhe është realisht në fazën e partë të zhvillimit, të evoluimit të sajë. Kam bi 8 vite që do më thonë ljubaj, bëj pun pro bono për fëqizimin e grave, projekteve të ndryshme. Punën ku tash une edhe jam, kemi punu në projekte të ndryshme për fuqizimin e grave, digitalizimin dhe shumë projekte të tjera. Kështu që kjo ishte një prej pikave që ishte inspirim që të vazhdoj edhe të promovoj se Kosova ka plët vajza të reja të cilat bëjmë pun ndërkombëtare edhe lokale. Kështu që kjo ishte një prej pikave që më sfidoj që të vazhdoj edhe të fokusohem të kjoj orientim për fuqizimin e grave dhe vajzave, se ka shumë organizata të më thonë, po në fokus të aktiviteteve sportive, mirëqenjes, rjetet sociale. Kjo të më thonë ka me qenë fokusi kryesor. Dhe realisht, po besoj regjia do të na e mundësoj që të kemi edhe disa prej të temi femrave të cilat janë bërë pjesë e kësaj kampanje. Shohim ftyra nga më të dashurat, sportiste, gazetare, njerëz të mendikim në social media, pra janë në të kategorive të ndryshme. Dhe ajo që realisht më pëlqejmë më shumë ti në krejt këtë nisë, më është fakti që, okej, si çdo shoqëri tjetër edhe ne kemi sfida, probleme me cilat ballafaqohen vajzat dhe femra, por kemi edhe shumë sukseset të cilat duhet ju gëzohemi dhe prej cilave mund marim ose. Shumë e vërtet, të ndajmë të reflektojmë edhe energji pozitive. Kampanja për këtë vit, do me thonë, kemi edhe bashkëpunim me BERJ, IBRD Bankën në Kosovë dhe Shqipëri, bashkarish me bashkëpunimin me ambasadën Amerikane, ku vendosim të bëjmë një kampanjë që ka dy fokuse, e para është kampanja virtuale, që jemi do me thonë që visa e përmende, ka fillu prej datës 2 mars dhe do të vazhdojnë deri me 7 mars, tema gjdo vit, gjdo ditë ndërkombëtare grua se ka një temë dhe ka një fokus dhe bën një ngritje për veprim, këtë vite ka choose to challenge, zgjedh për të sfiduar, dhe se cila grua, do me thonë, profileve të ndryshme, kemi marë dhe ku e
qesim fotografi me një kornizë, choose the challenge, dhe të regojmë se cila grupë të regonë sfidën që ka për qëllim për të arritur për vitin gjatë këti viti 2021. Derit më tash, po shkon shumë mirë, kemi... Kemi pasi përgjigje pozitive. Pozitive, shumë pozitive. Është të mungu ajo pjesa, nuk jem të pa kujdesin dhe vetë vetës, nuk jem të pa aktivitetet sportive, se cila kemi fokusin rritje në biznes, një produkti tri, po kemi fillu, deri tash i kemi promovu rreth 20 gra, dhe deri më 7 mart do vazhdojmë me tjerat. E rëndësishme është që pjesë e kretë kësaj fushate të temi kështu, do t'jen edhe vajzat dhe grat nga Shqipëria, jo vetëm nga Kosova. Ashtu të vërtet. Do më tonë është organizim rajonal që i përshin edhe grat nga Shqipëria, bizneset dhe vajzat, sigurisht edhe në Kosovë. Si ka lidh ideja të rritë e kjo bashkëpunim, sepse jemi dëshmitarë që bashkëpunimet në këtë fush, realisht, nuket si kur janë të pakta mes grave të Kosovës edhe Shqipërisë, përveç atyre takimeve të themi që bëhen në nivel gati kombëtar, ose të nismat të caktuara të femrave që janë në një farmyre lidere të biznesën në Kosovë, takimet të tipit si këto aktivitetem duke që janë të pak ta i hona? Është shumë e vërtet, po përshkak të gjendjes pandemis e ka mundësu do më thonë botën virtuale që të kemi maletë dhe na ka ufru bashkëpunimi tash me një platformë digitale të organizon edhe i mbledh rrëth 15 vende të ndryshmet botës, i fëton 200 gra që para një viti ka qenë pak ma ndryshë, aranjimi është deshë nështëta me vite tonë, ta është për 3 javë aktivitet e mundëson një bashkëpunim me vendet të ndryshme dhe grat të ndryshme. Edhe sigurisht që duha ta përmendje edhe bankën IBRD, që ka mundësu, do me thonë, këtë rjetizim edhe me Shqiprin, dhe shpresojmë që do të vazhdojmë, se kemi një pritje, kemi një bashkëpunim, jo bashkëpunim, po kemi një... Ashtu mbi 100 gra nga Shqipëria që dojmë e qenë pjesë e kësaj sfide. Por realisht nuk është i limituar? Është deri në 100. Për deri sa i kemi një afat ku është shumë shkur, do me thonë, na limiton edhe neve për promovimi, po kjo është një prej pikave të para, do me thonë, vetë sa i kemi lancu, do të ketë edhe aktivitetet tjera, gjatë vitit, kushu që... është edhe pjesa e dytë e kretë kësaj kampanje, cila nësë zgaboj, fillon nga 8 mars. 8 mars, po, është kampanje, jo kampanje është në gjarje virtuale, që shënon ditë ndërkomtare të gruas, kemi tëftuar të ndryshëm nga Kosova, Shqipëria, Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, ambasadorën e Kosovës, ambasadorën e Shqipërisë të Suedisë, Britania Madhe, kështu që kemi ushtruz dëtyrën, presidentën, Vjosa Osmanin, kemi mjaft tëftuar, mbi 11 tëftuar që janë panelist dhe mbi 200 gra që kanë konfirmu pjesëmarrjen, kështu ta shofim si po shkon. Numri është menduar që të rritet në rast se të themi ka interes, sepse po përmendim emra shumë të rëndësishëm të grave që definitivisht po bëjnë histori në Kosovë. Dhe po besoj që mundemi të themi në ndërkohët kemi rritje të këti numri me që është gjithçka virtuale. Pa tjetër. Rritja do me thonë, si që të cega dhe ma heret, bota virtuale ka mundësu shumë ma letë, je duke makinë të shku në shpejlë, shonë në zoom edhe i ki shumë... Kështu po i bëjmë edhe një të biseta këtë në emision. Është qasja edhe shumë ma letë, është veç vullneti dhe të shira për me qenë pjesë e këtë në aktiviteteve. E ona me shpresë që kretë kjo situatë në cilën jemi do të kaloj sa më shpejtë, jo që s'na ka kry pun bota virtuale, të themi teknologjia realisht, në e ka lecu jetën në maksimum në këtë kohë të vështirë, por me shpresë që gjëra do të ndryshojnë dhe ne do t'i kthehemi normalitetit, mund të presim aktivitetet të tjera të kësaj natyre nga kjo, të themi, organizat, nga kjo nismë, në të ardhmen? Jemi në bashkëpunim, do t'jemi në fakt në bashkëpunim me donator të ndryshëm, me artër të ndryshëm të profesioneve të ndryshme të sportit dhe aktiviteteve tjera, kështu që ta shofim kjo bota virtuale ka ndryshu, kështu që shpresojmë që shumë shpet fillojmë edhe me aktivitete tjera të cilët do përfitojmë edhe te e une, edhe pse nuk kemi ko, gjatë vikendi do gjejmë pak po për vetë vetën, po e kemi pa që përfacimi profesional, ose mund them, është shumë i domës do shumë për gratë. Jemi duke pa dhe ta është i sa sfidë është për një grupë ja kërkon një fotografi për përfacim pak më të mirë. Kështu që ndoshta edhe aktivitetet si kjo përfacimi në
qoftë nivel lokal ose ndërkombëtar, që të kenë një portfolio të fotografisë, bios, përfaqësim më të mirë të gruas. Kështu që do të ketë mjaft aktivitete, më nxit supres që të vi këtu dhe të bisedojmë së bashku. Unë me gnasim më të madhe do të ftoj, me që po flasim për sfida që do duhet t'i vënë vetës. Cila është sfida që i ka vënë një unë vetës? Sfida, mjaft sfida, një prej kësaj është edhe hapja e kësaj shoqate She Inspires, se unë jam edhe drejtuese e Business Consulting Council, është vetëm organizatë në Kosovë që përfaqëson komunitetin e konsulentëve dhe ka mbi 30 aktivitete, projekte në fakt gjatë vitit, kështu që She Inspires është një prej sfidave të mia, kështu që ta shohim si po shkon deri në fund vitit, apo mund të arrit gjitha këto qëllime, se ka përveç promovimit, gjatë gjithë vitit do të ketë aktivitetet të ndryshme sportive për mirëqenjen dhe lidhja sociale. Dhe realisht janë shumë të nevojshme, sepse të tila aktivitete kemi jashtë zakonisht shumë, sidomos një femrat, kemi nevoj për to. Jona, të falendroj shumë, së pari, po e them prapë për këtë ide të mrekullueshme, që okej, janë të rëndësishme gjitha fushat e tjera tjetës, por edhe në këto fusha duhet kemi një fokusim pakës më të marë. Uraj dhe shpresoj që gjitha ato gra që janë pjesë e kësaj sfide, ato vajza, të arrin që të realizojnë të themi qëllimet e tyre dhe pse jo në një të ardhme, kur do që juve e shinit arsyshmet, ju kemi prapë në këtë studio dhe të flasim pikrisht për këto suksese. Të falemderit shumë, të falemderit edhe të ftoj edhe ty që t'jesh pjesë e kësoj sfide, dhe në fund vitin ndoshta aty shkëqyrim a kemi arrit suksese. Po besoj që po. Shumë falemderit. Duhe besu që po, jo, na falemderit.